Andaj ne do të rikthehemi në studio sërish, do të flasim për kulturën, kësaj radhe do të flasim për ekspozitën e radhës të zotrisë Sejdi Kaplanaj, piktor, ku me 12 këtij muaji në Muzeun e Kosovës do të keni rastin të shihni edhe punimet e tij të fundit. Andaj për të gjitha këto detaje, zotri Kaplanaj është tashmë në studion time. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje juve, mirë se gjej, sukses në punë. Je mirë so ardhur, shumë faleminderit që po ritakohemi mas një kohë shumë të gjatë. Kam shumë kënaqësinë që dhe sot të flasim për punimet e tua artistike dhe të veçanta që i ke. Unë besoj që je gati për të ekspozuar të gjitha këto punime. Po, janë gjitha të gatshme, i kam përgatitur mirë, si teknikisht edhe në tonën tjetër. Në ambientin ku ekspozoj ato, e kam llogaritur shumë mirë me përgjithësi të madhe, me dalë ato bukur, me dalë mirë. Po, është një ambient mjaft i mirë i Muzeut të Kosovës që po ju jap hapësirë. Po, na jep hapësirë edhe me bë art, edhe po na jep ndihmë të madhe për më pa punët e tona. Po. Se kem pas shumë mungesë për hapësira të ndryshme. Po. Ne kem tashmë këtu në Prishtinë dy objekte shoqërore, pse kem galerinë e arteve dhe tash muzeu. Këtë vitin tash të fundit ka bën ja 4 ekspozita radhazi, kjo është e katra imja. Edhe unë inspirova shumë, thash, shkoj ti pyes apo ma bojnë ajo. Më thanë po, faleminderit për ty, ne. Mirë, shumë mirë. Po, atëre, çfarë do të përmbaj kjo ekspozit, llojet e punimeve që i ke përzgjedhur? Po, atë ditë kur isha në muze, i mora një blok me veti. Thash, do mi bota skica në për muze. E pyta drejtorin, a ka mundësi me vizatu mrem? Po, mërë tha, pse jo, tha ti, mirë se ardhën je. Edhe i mora një lapsë dhe i bona nja 30 vizatime ato ditën. Ne ta gjithë ditën aty, ty bo vizatime. Vizatova do gjonat vjetra, antike, thjeshta, do brisqit, kalumë, disa gjona shumë interesantë. Skica bona, ma shumë hina në temë pak. Pastaj u ktheva në studio atje, edhe ty menu, qka qysh, e mora si temë, hyneshen. Hyneshen thash du me bo në format të ndryshme. Dikun ty këtësy, hyneshen, dikun t'y lu, dikun e në format t'y ecë, dikun t'y mendu, në format ndryshme, ku më bëjë njëshën. Interesant, se në ishë më bëjë njëshën vetëm statike, tunet, një vabë po, në njëre, vetë të shqyqo. Po, unë e ku më levizje, në atë një imaginatën time. Po, do thotë, njëshën do t'jita ajo e cila po, njësha, të vijen në format të ndryshme. Në format të ndryshme, po. Në ngjyrat të ndryshme, po ashtu. Dhe karakteristike punimeve tua, cila është sotë? Në këtë ekspozitë. Po kjo është, këtu e punime i takojnë artit abstrakt. Po. Është një abstrakcion i kombinun, në atë formën time si e një une, ma shumë e përdojnë në gjyrën e verdhë, ku shifët gjithë ku në mërëtërën në gjyra verdhë, në gjyra tjera të gëshetune, figurën e lypi psikologjinë e formës, se zdo formë, zdo portret të une, ma shumë përqenë psikologjinë me vua aty, me folë ajo diska, se sa me nësë ati kjo gjithë shka, di së kur në pashaport, kur të shkash me ba. Që nuk guzojmë asë me qesh atë. Jo. Mirë, atëre, atë ka marë shumë kohë dhe në qëfar mënyre i ke punuar, qëfar teknike, më pas, qëfar lojit materialit i keni futur, me pelhurën keni punuar pak, apo? Pas asaj dite si i bon ato skica, nesrit, ty u me ndu që është me fillu këta, a ka fillu në mas pari, e këmë bon me akril në letër, një dhe copë, më mirëshu durët pak. Edhe i këmë bon dhe copë në akril, po më dirëshin më në vërtet shumë ekspresive, të lira, spontane, po të lira shumë. E më ziti shumë, edhe i këmë hinë formatet mëdhaja, 2 metra, me 1.60. Pas ta i këmë punu një mujë ditë formatet mëdhaja, vetëm ato tema, ja 12 punë të mëdhaja i bona. Edhe i bona një 20 të vogla, kështu që i kom nja 30 punë. Sa i teme, kitë mujë ditë. Sa du të ekspozohën në fakt atë janë? Në fakt atë është ambienti, ambienti është për 10, se janë formatet mëdhaja. Unë e kom vendosë 14 me i bo, se i kom gjithë vend mirë, mos për pengu një nga tjetën, 14. 14, besoj që mjaftu shumë do tjetë. Bukur do tjetë. Nga vitin e vetë, se ishë një zhvillimin e artit, mundësin që u i pëtë artisteve të ri, dhe po ata që ka më shumë përvoj. Po, është që atë nënë Kosovë ka nevoj ma shumë për mundësi, për njerës të artit, se ne njerës të artit i kontribuojmë pa kur farë interesi i popullit. Pa lek. Na punojmë për me i me dikuj diqka. Pa. Onën e kulturës duhet me
me qmu, s'paku nëse s'ki me ndihmu, qmua, mos e gjuj, mos e njëra, se kultura të qënë për para. Unë i kësha bo një apel në Kosovë, mos me rëzu shpijat e vjetra, mos me dëmtu kulturën e trashëgimin kulturore, të merë i madhë, shoj gjithë ka, boj fotografi, sot ma herët një shpijat e pava, këshin, e vjetër, e bukur, e këshin rëzu. Ajo është monument i krejt kumbit, gjyna me i prish ato. Qëka duhet të bëjmë me ato shtëpi, për shumë që ndë njerë janë edhe rizik për qytetarët? Nëse nuk mirë bëjmë dhe restaurohen? Qytetarët ato nuk janë rizik, a disë janë rizik. Rizik është nëse ti nuk din me aqit një mrejsh ma largë e miru qytetarët. Aty s'ka investim të madhë. Qytim një mrejsh, a i sunë hima, sunë të pa afer. Mona Lisa në Luvër e ka për para një kufizim. Pe i kondit ku kime pa. Dhe e kine aty një kondë, si s'munesh me shku ma avër, se sërë të lejune. Edhe na jem një popullë, më mërmenja, thojmë se shumë të ndishëm jemë. Se cili shqiptarë, kur është e diçka si o vendosë, nuk kena nej. E kena atë kulturë, të thëmë. Po, edhe mendoja shumë, që nuk du të hinëm. Mirë, do të ti për ekspozicion këtë dhe të tjera, do të kemi të i kalim të kufive, do të ekspozitosh edhe diku tjetër, do të jetë lëvizës e në qytetet e tjera, apo se kemi nduar? Nuk kom planifiku diqka ma te për një herë për i herë, jom shumë real bised, besoj si do të vazhdojmë me aktivitetet e tjera, e kom njës një cikel me korba, me sorat zeza. Ajo më ka, e këm pas i cikër të ekspozu në maherat me korba. E këm pas në letë, tash e këm ka hinë dhe njera e dhe me qitë në pelhuar. Po në ta korba do më shti elemente ma shumë të venit. Se e këm pas shumë e trishtushme, në Kosovë ka shumë sorat zeza. Edhe janë shumë trishtusa ato. Me qëfar do ta ilustrosh? Po e ilustroj me gjendjen tonë gjithëherë, me situatën, me historinë tonë. Qëfar e kem kalu, qëfar e kalojnë. Sot e kem një luftë më sheftë po vjerkeqë. Si për thomë kështu, e kemi luftë të ftoftë, se ajo të agrinë shpirtin, mazi se ajo si shihet në frontë. Si është ajo luftë? Ajo luftë është ku ne nuk di me deshtë një tjetërin. Ku ne nuk di me afrunë një tjetërin. Unë i shokumbe tjera, edhe prej asaj, si nuk është e bojnë të vërtetë. Kurse na ajo si është, munohën me mluën me shdukë. Kjo të merë, nuk banë kështu. Duhet me pësu në arinin të orë, me ditë me qmunje një tjetërin, me ditë me lërsu dikon tjetër, mos me marë gjelozi, për këtë pa njoft njerin. To unë e kom këtu njerës, nuk më flasin, më gjelozojnë për përhishë, asë nuk e një asë e di. Besoj që kjo do duhet të kaluat me kohën, du të akuptojmë realitetin që jemi, andaj për ekspozitën, a kemi thëmë të gjitha për punimet e tuja që do t'jenë të hapura me 12 për gjithë shikuesit. Po, bashkëmirë se se kuptova, thënjen. Dodaj të dinë se i kemi thënë të gjitha për ekspozitën, apo i kemi mitur bërqe dhe e shikuzve? Për ekspozitën ka shumë bërqë, se folet shumë për këtë ekspozitë, se kjo një temë dheri tash e pa prekshme, e me prek një temë kësiloj për venin tonë. Êshtë e guzimshme, duhet të dhe. Êshtë e guzimshme për një kulturë të hershme, të kombi tonë, unë i më kënas të i punu këtë punë. Parajës këto ditë, me emocioni këmë punu, krejtë kohën. Se është temë e prekshme, është temë e mirë, është temë historike, është temë si jetë dikuj mrapa. Në jemi si jemë, këto jesin dikuj mrapa. Mirë, më të dëshiraj shumë suksese, faqë gjësë si dhe shumë betë, ne du të akome bësoj edhe hiraf tjera. Shumë falemderit. Nuk do t'jenë vëtëm kjo ekspozit, do t'kenjë shumë shumë qka tjetër. Shumë falemderit për juve, për respektin. Faleminderit, jemi mirë së ardhur. Faleminderit.